Agaci firmosen për prokurimin me negociatat të mbyllura. Edi Rama është përgjegjësi numër 1, sepse kompanis Integrated Energy i dha bonusin 8 pik në një kohë kur ajo nuk ekzistonte. Mbi sipërfaqen e tokës, me një kohë kur një ministre, nuk është këtu ajo, zonja, e parlamentit i shkruante se kjo kompani nuk ekziston. Dhe me gjithë të shkresë e dirama në dhjetor të vitit 2016, firmos për kompanin bonusin 8 pikës, një kompani e fantastikë se ekzistonte. Dhe kjo kompani u krijua vetëm në gusht të vitit 2017. Edi Rama është kokë e krimit, është kokë e organizatës kriminale, sepse edhe në ekoparkun e Porto Romanos, Edi Rama e njofton si një novitet, në një kohë kur sekserët e Edi Ramës, kishin krijuar kompanin për ekoparkun e Porto Romanos 6 muaj para se Edi Rama ta shpallte publikisht se i kishte lind ideja për një ekopark. Edi Rama është i lidhur ka me krye edhe në këtë rast, sepse thjeshtra e Edi Ramës në kompanin i ri ishte përfituese e projektit të ekoparkut. Sikundër thjeshtra me kompanin i ri është fituese e tenderit kompania i ri, me bashkë me Hernandez është një kompani, e tenderit prej 30 milion eurosh të ridhërtimit të muzeut. Po ti më ministrë drejtësie, qaj po ti firmosë gjdo firmë të ti? A e kuptonë apo jo? Ka patur para te e ministra që nuk i firmosën. Ti edhe kur s'firmosë vjenë u bënë avokatim këtu. Shqam si ministra tu që firmosën kërdezin o sa? Ti edhe kur s'firmosë, po, shko dhe arreston Lefterin atje, arreston Lefterin për t'i bëjë qefin Belinës. Absolutisht ti arrestove. Po, po, në gjë moti këtu. E arrestove Lefterin për t'i bërë qefin Belindër, se Belindër është bërë kryeministër tani. Po, së të shkoj këto intriga, intrigant. Pra, kjo është e vërteta. Po, po, dhe li, po. Rale, e di një dibra. Absolutisht. Ndaj dhe, Aben Ahmetaj,